Shikoj të ndëruar të televizionit Malisheva. Një mbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin Pult. Sonte kemi të ftuar kryetorin e nismës social-demokrate, zotri Fatmir Limaj. E kemi të ftuar për të biseduar për çështjet politike, si në nivel vendi, po ashtu edhe në lokal. Fatmir Limaj identifikohet si njëri i cili ka dhënë shumë për Malishevën, si në kohë luftës, po ashtu edhe në kohë poqe. Zotri Limaj, falënderit dyfish për faktin që në ditën e shlirimit dhe sot prapë je në studion në tonë. Faleminderit që gjithë e kohë të erë pjesë e emisionit tonë në Bëllët. Shumë kënaqësi, faleminderit dhe ju. Po fillojmë nga aspekti, jeni një ndër llogaritë, një ndër lojtarët e bukur në politikë. Për faktin që e keni një subjekt politik që nuk ka elektorat të fuqishëm, por një lojë jashtëzakonisht të mirë politike, dini dhe keni dëshmuar që dini me bo. Kosova që 2-3 vite nuk po mundet të ketë stabilitet politik. Për një kauz qenë ose mas qenë, kënë shku shumë qeveri. Qeveria Mustafa në vërtet, Haradinaj, Tanja dhe qeveria Kurti. Jemi në qeverin e katër. Jeni një ndër njësit më të thellë të politikës kosovare, për faktin që keni qenë pjesë e saj që 20 vite. Si i vlerësoni dhe si i gjykoni gjitha këto zhvillimin e këto vite, për faktin që prapë, pas 3 vite, jemi në njëjtën pikë. Me toks, pa toks, me reciprocitet, pa reciprocitet, me demarkacion, pa demarkacion, gjitha këto janë shtjelluar që 3 vite prapë në pikën 0. Ju falenderoj edhe për ftesën. Ajo që shëni, zhvillimet që sot karakterizojnë vendin tonë me të drejtën tonë, me drejtë ju e përmendit, jo stabilitetin e mjaftueshëm qeveris, duhet ta keni parasysh e koni arsye kryesore është çështja e para, çështja mbytyes së dialogut serbi-kosov. Në dukje të këtyre veprimit ditore nuk të shihet, po në fund ditës shkaku është atje. Sepse edhe përmend demarkacionin, e përmend edhe asociacionin, edhe taksin, gjitha këto tema në mënyrë apo tjetër është për shkak se Kosova është futur në procesin e dialogut, faktikisht në 2011 dhe nuk e ka përfunduar, kanë atë pa përmbyllur. Qeverisja që kanë ardhur mbas 2011, në mënyrë apo tjetër, temën kryesore kanë pasur çështën e dialogut dhe janë identifikuar me këto temë. Dikush ka marrë obligime nga marrëveshjet që janë shkruar, disa kanë marrë obligime për çështjet që duhet me shtyrë dhe pastaj ato ka hasën në probleme. Sidoqoftë që tjetë, një shtetë si Kosova në konsolidim i sipër, devizat e ndryshimit të qeverisë janë normale. Nuk do të ishte më mirë me pas një qeverisë stabile, por një shtet i ri. Natyrisht që gjithmonë ka kësa situata. Sidoqoftë që tjetë, unë besoj që jenë administruar mirë, ose më mirë rotacionet janë zhvilluar. Edhe nga këto zhvillime jo stabile, krijohet pjekuri politike. Për shembull, arsyet e Ramës së qeverisë Mustafa e tatë kanë qenë demokracioni e asociacioni, ka bo mirë që o rapë. Aja ku për faktin se ndalëm asociacionin me kompetencë ekzekutive. Erët qeveria e re, qeveria Haradinaj, krijuar problemi i taksës. Dhe në përmënyrë vendimi politik për taksën që ishte drejt në momentin e marjes, në një kohë caktuar dhe duhet të evoluohej, të rishqyqohej. Shqyqeni, vendimet politike kanë objektiva, për nuk të më këtë në qëllim. Kur vendimi politik të jetë në qëllim, të hanë qëllim. Vendimet politike, vendimet të rëndësishme, të që vërtuar mirë në për të arritur një objektiv. Kur ju vini të objektiva, shqyqeni, a është arritur objektiva apo jo? Nësë është arritur, ose nëse vendimi ka fillu të zbejet, duhet me kalu në një vendim tjetër, një ripertrirje. Unë mendoj që këtu nuk u gjetë momenti, kur ishte taksa, kishëm kërkesën e Shtetit Bashkuar Amerikës, që taksa duhet të rishikohet në një marveshje me Serbien, për të largu arsyet pse e vumë taksen, kështu ka qenë qëndrimi i gotit e për ditës parë, kishëm një ofertë që Serbia t'i bëndë të disa veprime, të plëcënë të disa kushtet Kosovës, nëse duan të tekin taksën për t'i dhamë mundësi dialogën, pa të kësish nuk është vizumë ato, atë mundësi dhe shkojë e qeveria. Nga kush është të kjo ofertë? Shtetë Bashkuat Amerikës, nga mishtarë. Ka qenë disa
disa mundësin atë kohë, që mbëse tash do të vi, po jemi vonë për 2 vjetë. Demarkacioni. Jo pa që demarkacioni qëtë zgjidhja. Në atë kohë ka mund të gjinit rruga zgjidhjeve, për të dhe mundësi, qëfar dhe dyshimi dileme që ka për teritorin, tipet e ekspertëve, profesionistëve, dhe të na heqin dileme. Qëndrimi jem në atë kohë ka qenë, unë nuk jap vot kur kam dilema, kur kam dyshime. Kush i largon dyshimet? Dyshimet i largon ekspertët. Në atë kohë i kujtohet kanë qenë dy rryma. Ka pas ekspertët që kanë thënë Kosova është duke humbur territor. Ekspert. Dhe ka pas të tjerë që kanë thënë nuk është duke humbur. Dhe ju si deputet keni për obligim, nuk guxoni me të vot till të shënimit të kufinit pa pas siguri. Dhe kërkesa jonë atë kohë ka qenë, jep një mundësinë ekspertëve të shkojnë ta shqiqojnë, a është duke humbur apo s'është duke humbur. Patkësisht nuk e bën këtë farë angazhimet, atëherë duhet ne më involvuar, mbas e futëm qeveri, unë personalisht më shkuën në Malizi, me takime që kam pas me mesh të Malizi dhe kena fituar mundësinë që të japim ekspertëve. Do ta shqiqojnë edhe herë, a është vërtet që kemi humbur 8000 hektar apo jo? Unë si politikan, dhe sigurisht nuk kam lidhje, nuk e di Kosova a ka humbur apo s'ka humbur. Po dua ta ndëgjoj ekspertin e fushës, ekspertët që ka plot Kosova, të na jep sigurinë të kjo është gjendja dhe pastaj votohet. Sidoqoftë që thjet, gjitha këto në mënyrë kanë sjell ato pa jo stabilitet. Dhe në fund është qeverisja e fundit, e cila pastaj dallon shumë me ato zhvillime që kanë ndodhur. Fatkeqësisht ndoshta pa përvoja, pa pjekuria e mjaftueshme politike. Për herë të parë futja në institucionet qendrore, mos njëja e mire e funksionimit të shtetit, mos pasja traditë e kultivimit partneritetit. Politika është partneritet, politika është kompromis, politika është marveshje, politika nuk o tek edhe huje, nuk o tek individual. Politika në gjithë ditë, mardhënjën politikë ushqeje në gjithë ditë sikur në familje. Mirë bëhen partneritetet në respekt të ndërsjet, bëhen kompromise rrugës, kompromiset e cilat bëjnë bashkë, po jo që dëmtojnë. Si duket, ata që kishin deri më tani kanë pas problem në këto fusha dhe erë deri te emocioni mosbesimit para syve që deni. Tani është krijuar qeveri. Detyra e një kryeministri është me qenë kokë poshtë, mos me qenë arrogant, me ulë kryt. Me lutë faktorin e bashkimit dhe bashkëpunimit pozitë dhe opozitë. Shqeqani, kur një qeveri nuk mund në funksionu si duhet nëse nuk e ka rrugën e bashkëpunimit edhe me opozitën. Edhe që se dhe gjërë në opozitën. Një kryeministër që të bashkën qytetarë, dhe jënë danë. Një kryeministër që zbeje polarizimet dhe jo që rritë polarizimet. Neve në duhet një qeveri e gjithmonë, ku flasë për kryeministër, flasë për qeverinë, sepse koka është njërë kryesor në sistemin tonë juridike cili e ka edhe ka dhe kompetenca, po ka dhe përgjësin. Një kërëmënisi e cilë dhe din që ndjaj rrugë të bashkëpunimit, din të rritë që të se gjakra, din që të drejtoj projekti si do, din të ruaj komunikimin mrena nesh edhe me jashtë. Nëse kërëmënisi aktual, e cilë në sot, din të i bëjnë të sanë, në bëse që muna me thonë që ka gjatë sa më putin një stabilitet më gjatë qeveres. Në qo se kërëmënisi aktual nuk i bënë edhe vazhdanë me ato që kemi bënë kalurë nga disat e tjeret, atëherë Kosova dhe të vazhdoj deri sa të ketë një qeverisi e cila dhe për shtetas i cilë din me rrujtë të raporte për cilë problem. Zotë Lime, nëse shumë këtë, ka ndodhë një shka që s'ka ndodhë në brenda pas luftës, për faktin që është kriju një qeveri që shumë kush nga shumë ekspert, shumë njerëz, o therë që qeveri e shprejses për faktin që bën koalicion dy partit, subjektit politike, me nëmër më të matë votat dhe krijuanis nëmër solet për qeverisje. Po kjo ndodhe një farloj bumerangi për faktin që një prishje edhe ndodhe që merabje. Si e vlerësën jo, këtë atë se thash gjysh në fillim të bizetës, bukur mirë një politike në vendore, si e vlerësën këtë prishje të këti koalicioni për 50 djetësh. Dhe një gjumë e vërshuar në rjetët sociali, një gjumë të cilat a i takën, apo jo shëqërisë të unë të përgatizim këtë frimë. Shqani, unë nuk përfasej ato vlera dhe nuk i refuzaj. Unë i refuzaj në jetën time politike dhe profesionale dhe njërzore. Se kam kohale vetë me qenë, sepse
janë disa një, disa gjëra që janë e këto janë të gjëra bindja. Bindja juaj. A bindje personale, karakteri, qoftë njerëzor apo politik janë gjëra që nuk u zënë me ndryshuar ashtu. Sporti unë nuk pranoj si vlerë. E që nuk duhet më instalu në Kosovë për mendimin tëmë si vlerës i la refuzan edhe për qanë. Gjuma se me mu po fillon gjithë të sanë dhe para meje ka qenë që të gjithë keqë është gjuhë prej ashtuse. Me gjuhë prej ashtuse nuk eset, nuk dretuat shteti. Me gjuhë për qarë se nuk dretuat shteti. Me gjuhë që ju bashkret që ka ka ndohë dhe me tani këtë vend, im shërë një shkelëm, dhe thëni, nga tani po fillon epoka ime, nuk shkohet në shteti për para. Kemi posa enda më të vrashtë, fyse, po shlirohet Kosova, prikuj. Ju mëni mos po pajtu me neve. Ju mëni mos po pajtu me politik, me politikanë, me ata që kanë qenë. Unë s'pajtu në me shumë, unë kam shumë brejtë, të unë kanë shumë brejtë, në gjënë normale. Po nuk mund është me shku në atë shkallë, sa me thonë po shirohet Kosova, prej kujtë. Jo, ku nuk mundi me thonë 21 vjetë shtetë, kanë shkatruar shtetën. Qëfa Kosova, Kosova që shteti ka pasë parë 21 vite. Për cëtën shteti të folë. Mësorën e di Kosova shtetë është prej 2008-ës. Dhe e liru me prej 99-ës edhe këtë shukë që përfesim për vjetuarën. Kush ka qenë Kosova parë 21 vite? Kush ka qenë Marishej parë 21 vite? Gjura ka qenë këtë. Kosova është liruar, ka qenë për të këtërat të mikut, të Oleksit, e ka fitu pavarësin, ka fitu me ndërtu shtetën e pavarë në këtë 20 vjetë. Dhe këtu të arritra, që në nuk mundësh me hudhë, dhe pas e me ndërtu partneritetë. Unë nuk më pas dilemë që ajë, si që të koalicion një shpetë, se për çka. Unë s'ku pas dilemë që kjo koalicion s'ka me funksionu. Përshka të ato që thatë, kam dojë një ori të funksionimit të forësëve politike, janë kulturat të ndryshme. Lidhja demokratike e Kosovës, vjen e ka një kulturë tjetër, dhe vetë vendosë se ka arë një kulturë tjetër politike. Ka që mështirë të dy kultura me funksionimit njërë me tjetër, me një gjumë, ose me një mentalitet që tjetër që njësë. Si që ka një shlim të orë i luftës, është të shlim të orë të Kosovës, me shumë bashk luftetarë, edhe sët dalin njërë në sheshe, ose në rjetës sociale, sërëllatën me flamur këmëtar, para që lirimtarve dhe masa, sepse masa është shumicë, ka fitu subjektit në të cilën ka shku që kanë parë flamur këmëtar ndoshta vetëm në televizion. Edhe sëtë dolin para që lirimtarve e marrin një vlerë këmëtare edhe masa përkra delë subjektit parë në vend. Shqeni... E keni me ndu këtë zindë? Po, pa tjetër, më orë këtë në Malishevë, në vendin të unë ku jemë që ka 1.000.000 nevoja, edhe me prejk nevojnë e njerit, me mështru. Me arët që këtu Malishevë dhe me tha Malishevë, s'ke që ka keqë, pojti ka filani. Po ti nuk e pas një opcion të zgjidhis. 15 vjetë, kur kretë veç keqë e mrapsht. Nuk ka njerin për shpinë Malishevë që se ka një nevoj. Na me pas emisionin të dy orë, si cili këtë flasën për nevojët e problemet, si cili atë jenë salënë dhe nevojët e vetët, po është të vërtit që të lashe kam. Se ne idim që vartë problemet ka njerëzit ta. Ne idim që ka papunësi, ne idim që ka të lashe me korupcion, ne idim që kemi të lashe me djemë dhe vajzat me shkollim. Ko që si din? Problemet këtu jemi ne me thirë që shme asgjithë problemet. Jo vish me identifiku. 15 vjetë kur bani me gisht. Jeni situatë ku i manipuloni njerëzit. Si me thamë, përdo një kartën e paknasisë e njerëzve, duke bërë me gishtë, po ju endit pa provu mërë vetë. Unë besoj që nga kjo frimë nuk ka rezultate. Kur ju kritikoni e sharni, dikon du të me pon opcioni që ka e pa një. Ne apon 50 dit që ka u këbo. Për 50 dit, unë dëshira jem ka qenë me vazhdu, endit me po njerëzit. Nuk me eftojnë vesh me sha, du të me dhonë rezultate, du të me dhonë, në fakt, du të me dhonë ide. Qka ju këshë i bombëri për një qështë, për një qështë aktuarë? Kështë që nga jeta ime politike, jeta ime jetësore, në fakt, biologike, më kam mësu disa gjera, për njërë nga ato është që kur
mos gabo. Me u ndal para euforisë njerëzve. Edhe mos i shkojmë rrapa euforisë. Kjo është një euforisë pa bazë. Të ta shenë rrugës. Pak a shumë na tregun për pak ditë. Zotë Lima, ka qenë kort e manipulimit të njerëzve, apo ka qenë kort e keq menaxhimit të qeverive të mëparshme, edhe pastaj e kanë ngrit një mbledh ndaj qeverive paraprake, edhe qytetarët kanë kërku një rrugë dalje apo një modalitet ndryshe. Edhe herë, unë po them për shembull, ne jemi këtu parti, ne sot jemi në pozitë, dikush ka qenë në pozitë. Gjithmonë të ka hapësirë për më shumë. Nuk ka asnjë dilem që ka shumë gjëra që janë po gabim e që duhet me u ndryshu. Sikur që ka shumë gjëra që janë po mirë. Aja që kanë po thamur, gjuha e një opozitari është kur duhet me kritiku, duhet me kritiku me fakte, me tregu kur janë dobësit, kur janë gabimet dhe çka kishe bërë ti. Dhe natyrisht që këtu ka gjithmonë vend dhe do duhej që forcat politike me ndryshu e me ardhë dikush tjetër, e pasaj me ardhë të tjetra, edhe kjo është demokracia. Aje që ka ne kemë të folë parës është, jo me qdo kusht, jo me qdo shmim, jo në përqarit poblit, jo me mashtrim. Jo ashtu. Ajo është e tepër, se pasaj të kthehet bumerang. Shë që në asë njëherë kombi shqiptarës ka jetu ma mirë. Asë njëherë kombi shqiptarës ka jetu ma mirë. Asë njëherë Kosovës ka qenë ma mirë. Por edhe asë njëherë, kombi shqiptarës ka kërkesa ma shumë se sa po, tani. Po, nuk do të që për 20 vite s'ka mujtë më bo ma mirë. Natyre që ka mujtë më bo ma mirë. Hajde bënë ma mirë, pra. E që kjo është e loja politikë, këtu është gara politikë, e janë i bane ma mirë. Nëse dikush mune banë ma mirë se tjetëri, përta na jemi në karë politike. Unë besoj që mune me po ma mirë se Abdullahi. Unë besoj. Abdullahi janë është i bindur, kryeministri që mune banë ma mirë se të tjerët. Po kjo është gara politike. Mirë po, unë nuk mendoj që duhet me shkatru Abdullahi. Dhe nuk mendoj që s'kas një vlerë Abdullahi. Ose një konkurent tjetër. Logika se, me mund fillon çdo sen nga pika zero, kjo është e pa, është nuk qënë përqarje, qënë e kitë pak nësi si që po thani ju që është krijuar, e qënë besaj është ma tjepër është e stërmaluar se sërë që është gjendje reale në përcinë për tasën, ka shumë të regullë që Kosovën të regullë që është, nëse ne nuk jemi ma mirë, heq ma kese se rajur njësim, me të regullë s'lasëm, me të regullë s'konkret, ku flasëm për rajur, jemi të vërë për shtetë që e 100 vjetë shtetë, ne jemi 11 vjetë shtetë, e sa bonë. Zotë Limaj, se vlerësoni që rrinë 50 ditë të kurtit, të cilë ka marrë disa vendime, po ashtu, edhe nga dikush nga një anë spektri politike, në që populiste vendime, ku është prejnë këtë drejtime edhe komuna Marishajves me anulimin e tranzitit? Janë dy logika dhe filozofi që vrisin, unë së kam lexuar, dhe së kam pa të praktikumën në historinë demokratike të vendeve. Ka qeverisje konstruktive, edhe ka qeverisje jo konstruktive në kuptimin si. Ka qeverisje cila dënë në shku drejt vendimeve, ndryshimeve dhe reformeve, por duhet të respektuar ligjin. Dhe ku të respektuar ligjin, për me arritë objektivat tua, duhet kohë. Sepse vendimi politik duhet më akomodu mrena sistemi ligjor. Dhe e nuk bëhet më njerë. Dhe rrugës mund për këtë pengesa, vënohen projekti, vënohet opcionit, vizionit me dalë. Nuk ka ndryshimi me një hershëm, së apret qytetare, sepse së në ndryshën sistemin, sepse duhet me pranu reglat e lojës, sepse ka propozim leqë, propozim ligjë shkën qeveri, ka shkën këtë shkën parlament, ka komisione, mund mësme të pranu parlamentit të jetë mrapa, ka pëdëgjim publik, ka dhjetra të cëtë, dhjeta rrugë që duhet të ndiqen për të realizuar vendimet e një qeverie, ose planin e saj politiko-ekonomik. Ka qeverisje tjera të cilat nuk mund të ndërojnë këtë logikë, nuk mund të ndërojnë këtë rrugë, edhe ata hinë vendime administrative. Edhe në farë mënyre, ata kanë problem me ligjin. Ata ligjin e shojnë si penges. Dhe gjenë rrugë për shmangur ligjin. Rrugën për shmangur ligjin është jenë vendimet. Kur më sërën, një qeveritës cila ka shumë vendime, gjithë më kopë, shqeqa një qeveritës jetë, në rajan për flasë, të cilat këshirë me kry punë për mes vendimeve të qeveritës, ashtu që të vendime administrative, 90% atyre vendimeve janë të diskutueshme në aspektin ligjor. Janë shumë populiste, sepse të asgjë probleme minerë. Marë vendime, bo këtë punë,
e kom njëru parlamentin, e kom njëru rrugën ligjore, e kom njëru rrugën bugjetore, gjitha ato, bëm, ty ta zgjidh problemin është, mrena ditës. Po, shteti ka pasoja, pasaj sepse vijnë veprimet të cilat i kushtojnë shtetit. Për shembull, shkarkimi bordë, veprim i Duart Rukit dhe i përshëndetën. Po, qka tash? Bordë u shkarkuan qka? A ka qenë vendim mrena ligjit? A, nuk është më nësi, a duhet më reagu njerëzit? Kjo është, këtë tim tjetër. Problemi është vendimi. A ka qenë mrena ligjit? A inspektu procedurë ligjore? Nëse po i në rregull, nëse jo, ata njerëz kanë më anku. Ai kushtoj po gjithë Kosovës. Do thonë, me sa kom pohën këtu, qeveria në këto 20 ditë, 30 ditë më tepër është orientuar në kësi vendimit, është të shujtë e populiste që të janë të bukura, e të lezetshme, e të këndshme përvesh për nafat shkurt, për nafat gjatë mund të kushtojnë shteti, kështu që jo rastësisht në shumica e vendimeve që ka marrë qeveria e kaluar janë të diskutueshme dhe duhet me pa bazën ligjore. Duhet të shihet a ka pas bazë ligjore në ato vendime. Po, në kur dolem tek tranziti dhe qendra që duhet të ndërtohet e biznesit. Parku i biznesit ekonomik për Malisheven, a ishte pikrisht inate politike nda jush, sepse në të njëjtën kohë ne ishim dëshmitarë kur në Malishev ne kishim nevojë për ndihmë medicinale, pasi Malisheva ishte vatër infeksioneve dhe të njëjtën kohë një kryeministri jonë në atë kohë merrej me anulim të zonave ekonomike, me anulim të tranziteve ndryshme, ndërsa njerëzit cilët kishin nevojë më shumë për ndihmë medicinale kishte edhe biznese që kanë ndihmuar më shumë se qeveria. Si arsyetoni këto, a ishin i natë ndaj jush, direkt politike? Unë mendoj nuk ka çështje individuale, por janë nuk besoj që është çështje individuale, kjo më tepër është filozofia e qeverisjes. Dhe më tënë, që ku që thash, qeverisje destruktive është kur ju nuk keni opcion me ndërtu, po keni opcion me nalë, me shkatru, me prish, me ndryshu, me preashtu, me largu, janë ma interesante këto, janë pak ma për thash, në fatë shkurt janë shumë ma interesante. Shqeni, vendimi i tyre për të anulluar pakën biznisit nuk e di motivin, po është i dëmshëm për ekonominë e Kosovës, jo vishë Malisheves. Dhe në vend që të ashtin, të ishtin këtu projekte për para, ata kanë marrë, edhe shkupë për sëri, po thëmë, ka qenë vendim administrativ, i pa menduar, dhe gabim për zonën, gabim për njerëzit e këti vendi, gabim edhe për ekonominë e Kosovës. Unë besoj që ai do të kthehet, ndërsa të që si, besoj që do të kthehet si projekt, sepse jam i bindur që është projekt në interes të, jo vetëm të komunës Malisheves, është Kosovës, Malisheva patëmirësisht është në qendër të Kosovës, kryqëzohet autostrada kryesore e vendit tonë, ka lënë për Malisheva, është në mes e Prishtinë, dy qendrave të mëdha tona, Prishtinës dhe Prizrenit, do është një vend atraktiv për ekonominë, me qasje të shpejt transport në dy qendrat kryesore të Kosovës. Të rasti pandemisë, unë e kam folën me habitur me mënyrën edhe sjelljen e tyre që kanë pasur në raport me Malishevën, me Vitijën, me disa komuna. Mas sa ditëve, mas një muaj më tepër kanë nisën televizion për qendra komunale. Unë shfrizerasim i falenderoj gjithë atyre njerëzit mirë, vullnetit mirë, donatorëve, bizneset që kanë ndihmuar komunën në momente më të vështira. Dhe më vjen keq që qeveria në atë kohë, qeveria qendrore, me gjithë alarmimin që ne jemi mundu ta bëjmë, ka injoruar për ndihmuar komunën. Fatmirësisht që ne e kaluam këtë situatë pa me pasojë minimale. Dhe ndërsa të prerja fundeve, ju siguroj që ato funde të cilat janë prerë përsëri do të kthehen dhe do të kthehen investimet e fuqishme në gjithë Kosovën, besoj edhe në këtë rajon, sepse kjo qeveri duhet qeverisja çdo që të vjen. Ka një detyrë zhvillimin ekonomik, hudhin e parasë në treg, mundësi që me hap perspektivë për njerëzit. Unë besoj që ne do t'i kthejmë edhe çështjen e për vazhdimit të projektit të tranzitit të Malisheves, po edhe besoj edhe për parkun e biznisit, i cili park i biznisit, nuk është i Malisheves, nëse kuptoj. Nuk është biznis Malisheves, ajo është një park biznisi që bën në territorin administrativ të komunës Malisheves, po është i Kosovës dhe për më tepër është i diasporës. Ne kemi dashur me dhoni mundësi diasporës Kosovës, e cila po ankohet për mundësi, kanë dëshirë me investu, s'kanë hapësirë ku me investu, hajde ta bëjmë një pilot projekt. Një pilot projekt për diasporën, për t'ja ofruar një mundësi, shteti që do t'ja përgatit këtë infrastrukturën,
Dhe ata që sot janë me qindra mira kompani në Kosovë, shqiptare që jetojnë në Gjermani, në Zvicrë, kudo, janë të interesuar me investu në vendin e tyre, me lindin e tyre, të i bët mundësia. Dhe qeveria Kosovës ka pas një marveshje me diasporën, me shoqatat të cilat janë të organizuar diaspora atje, dhe praktikisht administrimin, menaxhimin e atij parku ka pas me bën profesorët e diasporës. Vetë. Ata vetë me administru, ata me menaxhu, ata me përzgjedh kompani që janë të interesuar me investu. Ideja këtij sezoni ekonomike ka qenë fabrikat. Praktikisht janë 4-5 biznise të diasporës, të cilat veç e janë ka përfunduar që janë të interesuar me fillu investimin. Edhe investim në prodhim, në makineri, pasaj investim në grumëllimin e të mirave, sepse ke zonë, ta shokëtu një zonë bujësore, me pemtarije, me lëlloj prodhime bujësore, me bo grumëllimin e gjitha atyre produkteve tona, pasaj mi dërgu jashtë vendi për Gjermani, për Zvicër, i pësaj tash përshini që ka shumë kompani tona që morën furnizime nga Kosova dhe edhe dërgojnë atje. Vizioni i unë ky ka qenë. Si duket, vizioni qeverisë kaluar nuk ka qenë ky, ka qenë një vizion tjetër. Me ndalë, me stopu. Në është filozofia tyre ekonomike o krejt diçka tjetër nga ajo që ne kemi pasur dhe vazhdim të kemi. Zotë Limaj, jeni një ndër politikanët të cilët prafërsisht jeni më i afërt me shumicën e subjekteve politike. Në kodrë kësaj e këni bërë emocionin kundër qeverisë Kurti në kohën ose në pikun e pandemisë. Pikrisht, pas 50 ditë në kohën kur vlonte edhe urdhzu që një qeveri, pasaj vazhdoj qeveria në detyrë. Më pas formuat pjesë e koalicionit jeni edhe ju nga qeverisë Hoti. Si eshini këtë qeveri të ndërtuar me 60 deputet plus një të nismës, që sëtë nuk po dhjetë është i nismës apo jo zëtë Reja Gjeshala, për faktin që dule në media lej-lej deklarime që dhe shumëta. Ku qëndran nisma në qeverin Hoti? Shqe, më spari, më përdu më tonë që kur e bo mësioni për mëzbesim, vetë mësioni që janë gritë ka partneri koalicioni në politikë në këptët ka krizë qeveritare. Kër njëri partneri ju i kryesor, ju hekë besimin, ka krizë qeveritare. Ne i kemi qenë opozit, ju keni mbytë dhe me shëndru, po vendi ishte në krizë qeveritare. Qëka do me thonë kërë? Këtë do të që dy partnerët kryesor nuk bashkëpunojnë me njëri tjetërin. Kanë vendosë me doa rrugët. Dhe në kryet e qeverisë e ki një qeveria cila nuk e ka besimin e parlamentit. Dhe ne ishëm para një opcioni me lanë në krizën qeveritare, apo me dhonë zgjidhe. Unë besoj që mocioni mos besimit në ka zgjidhë krizën qeveritare në mesin dy partnerve, pra ndaj si opozit dhe ne si nisë me kemi dhonë votën në mocioni mos besimit për të te kalu krizën qeveritare dhe për të japër mundësi një perspektivë tjetër. Sistemi në kushtetus, edhe kur të rëzohet qeveria, qeveria në detyrë vazhden dhe e sot kryo qeveria e dhe ju e patë, qeveria nuk është penguar në zbatim në detyrë, nëse ka dashë mi bo me kryo detyrë si duhet para qytetarëve, edhe në rasin e pandemisë. Dhe tendenza për me lutë me lojnë e pandemisë ka qenë më tepër për me pek në mësionet njerëzve. Në fakt, në e në konë krizë qeveritare. Erdhën pasaj të kryimi qeverisë. Naturisht, ne kemi besuar që nuk është kuha zgjedhjeve. Ne besojmë që do t'jepet shanë formimin e qeverisë të re. Ne mi konë bindu që sistemi në kushtetuese lejon, demokracia parlamentare, ka ardhën deri te një marrëveshje politike. Ato rrugë që një ndoshin në gjykatë pasaj një dekretim dhe o shkryver qeveria. Kosova, në të kalurën, që i përmendet ju të disa rase, në ka dëshmuar që krejtë e parënësishmë është sasia e vota në parlament. Ne imi dëshmitarë, nga dhe rase që ju i përmend, pashku më të tje, ju këni pas të dhe të kusur vota edhe qeveria është rëzuar. Qeveria fundit i patë sa vota, gjitha është rëzuar. Dhe më thënë, se sasia e votës nuk është garantuse ju që mund të marrë një qeveri. Garantuse për funksionimin, marrëvajtjen, jetë gjatësin e një qeveria është kryeministri. Është partneri kryesor, si din me bajtë atë partneritetin që ta. Pesha, përgjësia, po të pasaj dele dhe merita, kryesore, të marrëvajtjes një qeverisje është nga
partia e cilë vjen kryeministri e posaçërisht nga kandidati ose nga kryeministri në krye. Në qoftë se kryeministri din, ka vullnetin, respektan rregullat politike, ligjore, unë jam i bindur që ai kryeministri mund të zgjatë dhe mund të mbyllë mandatin pavarësisht në votave të kufizuara. Edhe herë po them, e kalura jo largët, edhe me koalicionin e kaluar, edhe në koalicionin PDK, LDK, ku ka qenë zoti Mosafën, nëse nuk ka bërë 80 të diçka vota kanë pas. S'është garant për. Besa në që qeveria Huti do të arrijë 3 vjeçare, s'po them 4 vjeçare. Varet nga zoti Huti, s'pari, varet nga zoti Huti dhe varet nga partia e zotit Huti. Unë besoj që ka disa karakteristika që mundet me lëvizje. Unë besoj që nëse ke qeveri nuk e bën këto, nuk është mirë me pas mandatin e gjatë. Nëse qeveria nuk e kryen detyrat, s'na vjen në qeveri me mbajt. Në qeveri që nuk është në krye të detyrave nuk mbahet me zer, as nuk duhet më mbahet me zer. Po shpresoj dhe po besoj që çdo që për ja gjatësi dhe mënyrë e funksionimit të qeverisë janë edhe disa faktorë që kanë ndikuar, është çështja e dialogut, është rimëkëmbia ekonomike, po mbi gjitha kryesore është kreativiteti, angazhimi, serioziteti, pjekuria dhe partneriteti sinqert e korrekt i kryeministit me partnerët. Besoni në partneritetin e sinqert të kryeministit aktual tani, ju si subjekt politik? Ne gjithmonë futemi me besim pozitiv, sikur që thati unë kam marrëdhënie korrekte me gjitha grupet politike dhe me vetëvendosjen me zotin Kurti. Ja kam thënë në parlament atë që kam besuar, ja kam menduar. Problemi, shqeqeni, kur unë në zeri disa binë, kur aty besej argumente politike, nuk kam kontër njerëzve, asgjë. Kritika ime është kritika në fenomenën e tema. Argumenti im që unë besej në to, mund më kanë qëllumë, ose jo e qëllumë, o i ka bumë e drejtë, unë kam argument politik, nuk kam argument personal. Nuk mundi me gjithë deklaratat mija personale, të fyrjeve personale në politikë, për faktin që nuk i besej atyre, aty nuk janë pjesë politikës. Kështu që tentojmë rrugë të marrëdhënie korrekte me secilin dhe me shfaq mendimin tim kur pajtohen edhe s'pajtohen me ta. Zotë Limaj, është folur shumë, është diskutuar shumë që duhet të ketë një prapë një marrëveshje, duhet të ketë një marrëveshje finale për përmbyllje një problemi të gjithëshëm. Besoni ju në këtë marrëveshje që do të ndodhë në kohë të shkurtër apo në këtë qeverisje Huti, sepse ka shumë hipoteza, supozime, lidhër që jo është kriju për me ndërtuk, apo me përmbyllë këtë marrëveshje, apo jo, cilë është opinioni juaj në këtë drejtim? Unë s'parë besoj që neve është interes Kosovës, me pas një marrëveshje finale që mranda ka në jojën mes Kosovës e Serbisë. Kjo piknisë e. Unë ku pas vretit e mija për dialog për 2011, për ne jemi futë si s'du më këtë vjatë e. Në qasë e mënyrë si jemi futë në dialog, qësh jemi futë dialog, kemi kriju të lashë. Dhe kemi zgjatë për sa vite. Se Kosova do të mbulë me Serbinë dhe me tentu me arrit një marrëveshje që qënë në njëve reciproke, unë besoj është një interes të jashtë zakonshëm për Kosovën, po aqë është edhe për Serbinë. E dyta, nuk është vetëm çështje politike, është edhe ekonomike një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë. Një marrëveshje është që shkon të njëve, sepse i hapë një perspektivë tjetër ekonomike politike, vetëm Kosovës, po gjithë rajonit, e po sa qërë dhe anditon. Unë mendoj që aktualisht ka investime, unë shoj investime direkte, politike, nga fuqit më atë të cëtë jenë të interesuarë, me ndihmu në këtë arrit një marrëveshje. Dhe ku janë është e mirë, dhe ne si Kosovën, ven që ta shojmë këta, si fati e mirë, që fuqit e mëdha, ka nda ko dhe po investojnë politikisht, për të ndihmuar një marrëveshje politike, Kosova, që ka nevojë një marrëveshje tillë dhe Serbia, nuk duhet me u këtë rast, duhet me shfrytëzuar maksimalisht. Besojnë këtë marrëveshje? Po, absolutisht. Unë besoj në angazhim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Si që dini... Që ju çdo herë kanë qëndrimet e njëjta kërshi Kosovës? Besojnë që në ditën e fundit i kanë, në momentin e fundit gjithmonë janë bashkë. Unë kam pas fatin që të jem në disa procese politike. Edhe kur është në Rambujeja, edhe Vjena, në negociatat e Vjenës. Po ashtu edhe në mandatin e kaluar, si bashkëdrejtuesi delegacionit e dialogut, kam pas qasjen e lloj-lloj informacionesh rreth kësaj teme. Shiqani, për disa vite Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë të tërhequra në prapavi.
Opinioni publik Kosovë për ditë një nga kërkesa ka pse amerikanët nuk janë direkt, pse nuk janë të angazhuar, po vetëm evropianë. Zhvillimet e fundit, angazhimi dhe fokusimi i Shtetit të Bashkuar të Amerikës që të merë pjesë direkt si ndërmjetësues për të arritur një marrëveshje, a duhet Kosova, politika Kosovës, dhe duhet politika Kosovës të shetë si një gjas pozitiv, si një mundësi që të ulim e të azgjidhemi. Andaj unë besoj që në ditë Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë më gjetë dhe nuk besoj që ata punojnë si më thonë të pakoordinuar. Ka ndonjë nuancë fërkimeve të qasjeve se si e shohin. Për fund ditës, unë jam i bindur që marrëveshja do të vijë edhe marrëveshja do të ketë përkrahje edhe të Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe Bashkimit Evropian. Kur tani marrëveshja do të vijë? Ka marrëveshje të gatshme apo do të jenë kuptimin, dialogu do të him, marrëveshja do të jetë produkti i dy vendeve tona. Nga pole të ndryshme, nga oponentët e juaj politik, janë deklaruar hapës se ka marrëveshje, ka në tavolinë marrëveshje jo në këtë shtëpi apo në shtëpi për këtë arsye tash që ka marrëveshje apo jo. Jo, ajo që on tash vjen marrëveshje në kuptimin kur ju shkoni atje. Me ndërtoni marrëveshje. Po, edhe ndërtoni edhe si në marrëveshje vendit juaj. Shiqeni. Vullai, vaj po ndëgjojmë, keni më ndëgjuar, është ndëgjuar për disa vite. Allah eliminoni që qa është kalaj dhe që është letë mund me shku me të ratu vendin tonë. Vërtet me nëni që ka që asë njerë që shkujnë atje, hajte po bisedojmë që këtë nuk në tukat babës. Për një progën familjare, duhet kohë për me mujtë me në banë këtu. Këta që flasin kështu, këta s'kan ide se si ka rë Kosovë dhe këtu. Asni njeri, asni individ, asni institucion nuk mund me bo një veprim në një të kundër interesit Kosovës. Sepse ka kjo shtetë moshtë, kjo ka halka. Ska individ që mund vetë vetiu me marrë një peshë tijë në përgjësisë. Unë nuk besoj që Kosovë ka një individ që e merë një peshë tijë e me pas e me shkuve me marrua si filma që shpo ndëgjojmë. Ne kemi atje disa meqë tanë, të se nga kanë dimon për pulli rinë e Kosovës. Jena arrestu, krahë për tyne nuk nga karo keqë. Keqë ka kemi sot këtu e kemi bashkë me ta. Ne kemi përvoja në procesë ku imi shku, edhe si kemi ardhë, edhe formimin e të MK-së, e drejtë e FSK-ja, edhe procesin e Vienës. Unë nuk mendoj që duhet kush me hezitu, as kryeministri, as kush dhe tjetër, kur tirë në shpia bardhë, me vrapë duhet me shku në shpijën e bardhë. Kush me mund është në tavolinë, mos më pajtu. Kanë duhet në e të kalume që si me pajtu me shumë qëra, po të spanë mos me kanë tavolinë. Nuk të zërë mos me kanë tavolinë. A të kemë fatin e njëtë, si kur me qakorën, pasi që Isa Mustafa për shkak të Çakorrit u shkarkua pikërisht ku kundërisht e zotëria Radinaj dhe në fund e në nënshkroi. Dhe tani prap do ta kem për shkak të demarkacionit. Në, këtu jemi situatën pak më ndryshe. Unë besoj që nga një gabim rrugës e në guti kanë marrë mësim gjithë ata kush kanë bërë hinga si procese. Unë besoj që këtu është jemi të folur për një temë shumë serioze, që përcaktojnë fatin jo vetëm të dy vendeve tona, po të rajonit për gjithmonë. Dhe është një mundësi e arzakonshme që më ulë me bashkëbisedu dhe me mbyllë. Kosova do të me shprehë vullnetin që jemi gatshëm me mbyllë gjitha temat e hapura me Serbinë. Piknisja jonë është shteti i Kosovës, është sistemi jonë kushtetues, është deklarata e pavarësisë, është 2008-a. Nuk ke çka diskuton këtë. Ai që ne interesojmë është atje kur të ullim e thonë, qka? Ne duhem një ujën, ne duhem një mundësi tjetër mjadhon rajonit. Kanë dëgjej shumë njerës të dojnë, po mirë, qka fita Serbia. Po shkojnë bisedimin të qka dhe Serbia duhem një vitu. Po qka fitore matë mojnë për Serbia sa më largu për Rusis. Serbia sa është një partnerandi pa besushëm për bashkimin e Europian, për Ameriken, për paktin, sa në ndikimin Rus, dhe ka temat e pa mbyllëra me vendet fëqinje. Mbyllja e temës me Kosovën është heqja e barrës dhe gurit që rëndon qafë Serbisë, ku Serbia jep mundësi me shku drejt NATO-s, Serbia jep mundësi me bë anëtar bashkimit evropian, Serbia jep mundësi me thith investime direkte nga bota. Që po do më shumë me fitu Serbia, se sa me hin pjesë më bë pjesë e botës që të drumë. Deri sa kohë problemi i Kosovës është i hapur me Serbinë. Serbia kur nuk mund me koni shtet stabil as Kosova, pa Serbia. A do të përfshini edhe loginën e Preshevës si pjesë të dialogut pasi që nuk, një pjesë e popullsisë punon vetë jashtë territorit dhe gjithmonë edhe në të drejtat është njohur si Kosovë lindore, të drejtat reciproke.
do të përdorën parimi reciprocitetin e të drejtat të shqiptarëve në luginë e Preshevës me serbët në Kosovë. Natyrisht, po ama duhet të kuptojmë se serbët, shqiptarët e luginës Preshevës janë pjesë e sistemit kushtetues të Serbisë. Janë pjesë e Republikës së Serbisë. Aja që ka ne i Kosovë, asë ka obligim dhe mund full, është dhe atër sa me kërku të drejta të tyre, të respektuar dhe të kenë të drejta po e sa kanë serbët në Kosovë. Dhe kemë të jetë pjesë e tavolinës e diskutimit. Kënë të janë në barabartë se gjuar Shqipët jetë, se gjuar dy zërtarët dhe Serbinë? Ne zonat ku banën Shqiptarët e Loginës e Preshevës, pëse du tjetë, apsilët. Dhe unë bese që po, rrët e drejtave civilit e Shqiptarë Loginës e Preshevës duhet gjinët diskutim në dialogën arshëm, kur të që mbahat mes Kosovës dhe Serbisë. Ka dhe tema ekonomike, ka dhe tema të sistemet arsimore shëndetësorë në Loginë Preshevës, ka shumë tema që mund të kërkohet premisimit e drejta Shqiptarë Loginë e Preshevës. Dhe besoj që në platformën që ka bërë Parlamenti i Kosovës dhe para dy viteve, një nga temat është kjo, të drejtat reciproke, reciprocitet mes të drejtave të serbëve edhe të shqiptarëve. Shqiptarët, serbët i kanë të drejta politike, të kuvendi, të vota dy feshtë. Ne mund të shkojmë të shqiptarët e Loginës Preshevës, të kenë decentralizim, kompetenca më shumë komunat, regjioni, është të krijuar një këshilli shqiptarëve. Serbia ka një sistemin e vetë të këshillit në komuniteteve, po atyre du të mjëdha peshë, du të mjëdha kompetencë, dhe qeveria Serbisë me respektu të drejta që të akujnë, sepse edhe pse janë ato institucione, ato i njërohen dhe nuk zbatohet ligji në përpikmëri, si që prashe ligji i Serbisë për komunitetet. Zëtër Limaj, po këthe unë pak të subjekti juaj politik, njësma social-demokrate për faktin që bazën ose është Malisheva, si është njësma? Shqyqoni, në mëmërën politike, një parti politike, në 2014, 2020, dhe në tërmë e këshirë, një gjatësi politike, është që kur 6 minuta jetë. Nëse këthejsh në të respektive për 6 vjetë, që ka ndodhë, është një parti politike cila është krijuar një situatët, jo fërë të letat, vështira, më rëndë di muja fut në parlamentë. Kam pas impakt jashtë zakonshëm politik. Ka qenë dyherë në qeverisje qëndërore. Edhe optimistët më të majtë nuk kanë paraparë që aja futët në Parlament e Kosovës në 2014. Pasaj, roli e nisëm e social-demokratë në 2014-2017 ka qenë vendimtar në bashkimin asaj opozite. Ka qenë urlidhës e bashkimit e opozites. Bile, është roli njësë me social-demokrate që për e të parë VV në ka thyja të tabu që më bashkuve me bashkëpunohet me forësa tjera politike në opozitë. Në dine aji bashkimi opozitarë. Në di që ka subjekte politike që përvecojnë dojnë vetë me pas për veti ato zhvillimit të bimejnë këtë metit, po në kam qenë protagonisti e saj. Edhe po e them që kam qenë kreatori i bashkimit e opozitës 2014. Aji blani. Lane, pasaj. Po. Dhe kam qenë i tari bashkimit të opozitës edhe mas bashkimit mas koalicion dhe të kërë. Kam qenë vendimin drejt? Në bese që po, në politikë. Në politikë, 6 muaj kem gjetë. Po, ka qenë, sepse kemi qartësu për gjithë murën. Kështë qenë, ju futin e një angazhim politikë. Edhe pse që ndodhe? Që ka ndodhe? Në atërë, ju keni mujtë me pasë qeveri në Evlanit. Nuk ka pas vënesë. Vënesë ka qenë të kryetari kuvendit. Sepse gjykata kushtetuese tha kryetari kuvendit du me pas vetëm partia parë, nëse kujtohet. Po për qeverisje, su kështë e boni tash. Qeverisja ka pas mundësi me marrë nga i dyti, i treti, kushtë ka shumicën. Edhe atëherë me vendimin e gjykatës kushtetuese 2014. Po kishtë e problem që Zotë Radina nuk ishte ka që me edhe mundësin Zotë Mustafa, sepse Zotë Mustafa ju heqë Kryetari i Parlament, Lidhja Demokratike ishte forca kryesore, kërkon të postin e kryeministit, Zotë Radin nuk ishte gatshëm me ikdorë, dhe një farë mënyre, kjo shkaktoj ndarjen e Vlanit. Po, si opozit, unë mendoj që si asë njerë me parë, opozita ka bashkëpunu në 2014. Me numra, me 31 numër, kemi qenë,
Po ka qenë një pozitë e jashtëzakonshme sepse ka pas temë. Zotë Lima, temë më konkret te nisma socialdemokrate për faktin që e njohim një fatmirlim i cili u shmënduar, të themi në gjuhën jargonin popullor, me mish e me shpirt, me bomb për qytetarët e vendit, po ashtu është akuzuar shpesh herë, ndoshta drejtësisht pa drejtësisht fatmirlim për punësimin e njerëzve në dikastere të ndryshme. Dhe një fatmirlim të cilin në një farforme asesi asnjëherë nuk i ka mbyllur dy herë për njerëz nevojtar në ndihmë të tyre. E kemi një nism në Malishev që arrin 35-6% të elektoratit ku llogaritet Bastian i kësaj partie. Ka qalu këtu ndë një halk mes liderit të partis dhe organeve të tjera që nuk kanë mundur me Malishev mesazhin deri te qytetari, apo në një farforme nuk është një nism të cilin e ka projektuar lideri i saj fatmirlimaj. Së pari dua të them që qytetarët e komunës Malisheves pa mbështetjen e besimit e tyre këto projekte si ishin zhvilluar as 2014, as 2017, as 2019. Dhe unë jam jashtëzakonisht mirë njohës konsistencës tyre. Mirë po më sarën e Malishev këtë demokraci. Unë nuk presë. Dhe s'kom tash kur komunën ta me po me 90% më ndonë botë. Sërë demokracive. Më ndoni që nëse qytetarët e Malishev shprejnë, ka një shprejnë nëjë përqenë. Shqeqenë e Malishevën. Shqeqenë e Malishevën nga 2000. Kush ka fitu zhjetë për mas fari këtu mas lutës? Shqenej sërinë politikët Malishevës. Lidhe demokratikë këtë sovës i ka fitu zhjetët. Ne dojmë me bindje, me besim. Unë du që vendinja ime këtu me dha votën me besim. Jo me matematikat pëse. Se nuk bërë rrjet kjo bindje, kjo besim. Jo me matematikat. Shqeqenë, kur ju e merëni, në një trek politikë që i në këtu qusheni, e merëni përshinit që e thate ju, është e respektu me përmë. E qartë, e respektu me për ju, në atë kuptimin, sa... Përse i pëtham, me 70% e 90%, nuk presë komuna Malishevës me votu për një kësërbje politikë. Asë nuk du me po komune ti me 90% me votu për një. Sepse nuk ka demokracia. A mos zotëlimi edhe sa... me 35-6% është pak? Po vetëm ka hapësirë, me rrit besimin, me rrit bashkëpunimin, me rrit përkrajen. Po më sërëni këtu ne këtu nisme socialdemokrate është kryuar nga një ndarje. Ne që tuk u jemi, gjithë kemi përnu për Partinë Demokratikë të Kosovës. Unë kam qenë figura kryesore e Partisë Demokratikë të Kosovës. Dhe që ta bashkëvendasë të mi, e kam shtetë këtë forës politike. Dhe nga rrethonat e si erdhen, unë u largova edhe elektorati këtu në Malishev një pjesë madhe, e kam shtetë. Prandaj në rrethonat sa të shkruaj nisma, unë besoj që është, jam njës përjetësisht të mështetit që ka dhe Malishev, se nuk ka qenë nuk është e letë më arisitat tira. Unë jam i bindur... Njërë njës po, i knoqën ndoshta jo. Shqar jo, unë jam i bindur që idealet e mija, cëtë të jam i në Partinë Demokratikë të Kosovës janë këtu, edhe këtu ku jam. Për njërëzë duhet kohë me pa, se veprimja ka qenë drejt apo për drejt. Në hundë është letë, me thonë njërëzë në 2014, e janë në këtë furë, përshkrymë këtë prej politikë, për faktën që ka të lëshani. Ka shumicë, ka njerëz që me njëherë me besim binë, ka tje që duhet kohë me më binë që është duke e mirë. Detyra për me bindet e ndryshim është edhe bashkëpunëtorëve që jenë këtu, si ku që thatë ju. Edhe këtu ka e qalime që ka që dashtë përnuhet ma shumë, me vazhdu, e me vazhdu me bindet në prejimë. Sa e një përnuhet që lideri nismës me pushtetin komunal këtu? Unë jam shumë i knoqër me punën, me projekte, me angazhimi që ka bërë dhe që komunale, me kryetarin Bege, s'ka pas një dilemë. Unë nuk besoj që e në komunë ka arrit ma shumë se që arrit me projekte sa komunë e Malishevës. Sa në nëpërën Prishtinë, vërësohet atë shkrimet vota me dy shkolla që kanë ndërtu. Janë 35 shkolla, 40 që janë ndërtu në komunë e Malishevës, vetë jam. Atje me 3 shkolla, atje sëti që arrojnë 3 shkolla kanë marrë unim, logaritë e bëgjetet aty në komunë e Malishevës. Sëtë nuk ka komunë tojnë, nuk ka fshatë komunë tojnë që s'ka shkollë të rej. Nuk ka fshatë që s'ka të tarë, nuk ka fshatë që s'ka në futë me drita, me kuta dion. Në më thonë, për projekte, për angazhim, aja që unë nuk jam i paknoqë, jam i paknoqë me modestinë e njerëzve të, nuk ditë me promovu punë që kanë bërë. Duhet me qenë promovës e punë dhe tyre. Mi u tregu njerëzve që në fakt që a keni bërë. Shqani, nëse merë një komunë e Malisheve, zë krasojnë me komunë atjera, në realizim në projekteve, është largë, shumë largë, në realizimin
e projekteve me komunat tjera. Nëse shqeqani, fshat për fshat dhe lagjë për lagjë, jo vetëm qytet, po fshat për fshat dhe shini se sa mënyrë harmonike është investuar në çdo fshat, pavarësisht ku është e fshat, sa largësi ka, çfarë bindje ka. Komuna Marishevë se në mënyrë harmonike është duke u zhvilluar, ose ato të mire ka të ndarët përbashkët në çdo fshat, në çdo cep të komunës. Sot ne kemi dy shkolla fillore në qytet, nësërën dëgjohë dhe të qërë dhe dytë ka fillu të ndërtohet. Për shumë dhe ndra ime është që komunë Marishevë të kemi, jo ma në Marishevë, përse ne Marishevë kemi pa pos një qërë dhe, unë e ndra ime është me pos në fshata qërë dhe. Për mua, emancipimi, fillimi i investimin të fimi është në qërë dhe. Ka shumë bërësi lokale që ne muna me organizu qërë dhe. Jo vetëm në qëndër komunale. Kështu që unë bese që komuna Udheqa ka bërë një punë të jashtëzakonshme në projekte, ndoshta dobësia kësaj udhëheqje është që në mënyrën e promovimit i ka munguar promovimi i projekteve. Plus, ajo që unë jam e që nuk duhet kohë është investimi kohë ata të reja. Ne po ndërtojmë ligj të re politike më lëshirë. Interesimi jam ka qenë investimi në djemë dhe vajzat të ri. Kjo do të arrijet për me zjetë. Si asë njerë me parë me këtu 5 vjetë, ne kemi arritur me prodhu kohata të reja politike në Malishev, djemë e vajza të reja. Edhe në qërvisin komunale, keni njësë shenë i moshën mesatare të tyre është djemë e vajza të reja. Po ashtu dhe në të tyre për zizit tjerë. Naturisht, zgjede se që tha ty zgjede, dhe të gërë pasere zëtë. Bërë dhe subjekte politike, me ndëni që dhe të thithni, dhe të mërë një kodrat të reja në kodrat subjekteve, edhe dhe të bëhet, s'pa thëmë reformim, se nisma social-demokratër subjekte ri. Po, jo në këtë këmi bo ndryshime, në vazhdimisht në qërvisin komunale, kam bo, ku dhe i që e këtu, të do mësit të një djemë dhe bazi që po tamë, se sëj do të vjen, s'parën besoj që, unë besoj që, është në interesin e komunës Marishevës me pas të fëqishme këtë fojës politike. Për sa që, sa qytetari Marishevës dhe shesit rëndësishme, edhe strategjike, me mështetë këtë fojës politike, në interesin e komunës, unë besoj duhet mështetët. Në këtë që është këtu e një ideologjie politike partijë tjeshtë, Marisheva si duhet të mështesin në forës politike cilë e shërben atyre. Sa ma shumë është në shërbim të tyre. Nëse Marisheva, qëtarë të Marisheva besojnë që kjo forës politike është aje që i duhet Marishevas, e mështesin. Nëse jo, ka në opcionet tjera. E që kjo është e Marisheva që përflasën dhe herë. Mësara, vendlindja e më është vendlindja demokratike. Vendlindja e më. Këtë vendlindja ku jam tu, ku morë vëtë, nëse kanë besu. Pa mas një gjatë tjetër. Unë për herë të parë, kom marrë me kërku vëtë në Malishevë në 2013. Për iniciativën. Në partinë demokratike, në zhjetë lokale, marrë 2-3 të bimi, 4-5 të bimi, nëse ka vëtë 2009, ku e ka qenë. Asë një herë në zhjetë nësionale, si marrë këtu me kërku vëtë. Kemi shumë për Kosovë të su pasë. Prandaj edhe këtu kemi opcionet politike, prandaj kemi shumë forësa politike, prandaj edhe forësa politike në paka shumë balansumë, se kështë ta të 35 nisma, 20 e diçka forësa tjetër politike, sepse jeta demokratika është të shëndechme, konkurenca është të shëndechme. Malishema është të zhvilluar, duke falendruar, përshka të këti farë rivaliteti politikë që është i për afrët, sepse nëse nuk punën, vjeta zënë të merë besimin të kusht tjetër. Kërët konkurencë. Po pa tjetër. A, Zotër Limaj? Cilat janë synimet e juaja politike, sepse që është në fillim bisedes edhe për fond po mbyllim, llogaritin një lojtar mjaft i mirë politik për faktin që e keni një karrierë shumë të bogatshme politike, edhe po ashtu dini të njihni politikën, dini të ndërtoni raporte miqësore, raporte politike me subjekteve që shpeshherë e kemi parë një fatmirim me një subjekt me 5-6% po kalu rol unifikues në spektrin politik. E dini zdoherë që deri ku shkojnë kofet e gjukëtjes politikë, por edhe ndërtimit të asajt cilën keni ndru edhe keni arrit deri me dame. Misioni, për mund politika ka qenë mision, edhe ashtë i tilë, deri në përfundimin e dialogut me Serbi. Nëse arrim, që kjo objektive, nëse arrim me mbyllë dialogut me Serbi në interes të këti vendi, duke me mësë dëmtuar intereset e Kosovës, unë besoj që kene përmbyllur një aja foka që folëm për lirinë e pasaj edhe për shtendërtimin. Është në përmbyllja, është rëmëllaksimi shtendërtimit Kosovës. Pas asaj, është janë objektiva kretjera. Objektivi kryesor, njimi, angazhimi
politik njerëzor dhe përvoja ime politike e njerëzor është e drejtuar në shërbim të përmbytjes së dialogut me Serbinë. Edhe përvoja profesionale si jurist, po edhe përvoja politike si njeri, është në tërsi në shërbim të gjithë atyre që drejtojnë dialogun për me përmbytje dialogut me Serbinë. Mu nuk më interesa kush e prind dialogun, mu më interesa marrveshja. Mu më interesa marrveshja për vendin tim. Në hatja politika shumë e rëndësishme politikë. Shqeqani, udhëheqësi që ta dilni, ju, e krynë me qitë punë, a nuk është udhëheqësi. Udhëheqësi e prind poplit. Ju e prind poplit në rënimin e shtetit. Po she, duhet me pa, ato që endë sot ju pa. Drejtuesi, i drejton masën, nuk i shkon masës mrapa. Nuk i shkon masës mrapa, sepse masa mund me ka e paknaqën, masa ka drejt, me ka e paknaqën, me protestu, gjitha të gjitha. Ju që keni marrë përgjegjësi politike nuk keni drejt. Ju keni obligim me drejtu, me gjithë zgjidhjen, me hek paknaqësit dhe me zgjidh problemet. Ato nuk zgjidhen me shkop, as për një ditë. Sot ku jemi sot, na është jemi para futjes në dialog. Krejt energjia ime, besoj edhe bashkëpunëtorëve, është si me shku në dialog edhe me nxjerr, me mbyllën e herë mirë që mos më la fëmijëve të anë më, asnjë çështje të hapur Kosovë-Serbi. Është me mbyllën e shtetësisë, pastaj brenda neve me këto tema. Kush është i bardh, kush është i kuq, kush është i mirë, kush është i keq. Këtë s'kam më nalë asnjëherë. Se si të gjikohet mi veprat e veta, shiqani. Koha ka ardhë, eftesa ime për qytetarët, mos e gjikoni politikanët nga fjalë që i flasin. Ka të tillë, në të kaluarën që kanë folur fjalë bukur apo gjë harit që kemi pa. Na kemi mjaftueshëm jetë politike për të na pa veprat. Shumë më rëndësi kush po flet, jo çka po thot. Kush po flet? Çka ka bën këtu për këtë vend? Ma tregon një veprim, një vepër ti. A vëdin në politikë janë dy gjëra që të marrin. Besueshmëria në premtimin e qëndrimin tonë dhe siguria në ato që ke bërë. Nëse këto dyja nuk analizohet, shkoj me emocionin asaj që jemi kundër. Fatkesisht në Kosovë një kohë gjatë duke votuar jo për, po kundër. Sa herë votohet kundër, prodhon energji negative. Koha ka ardhur, larga dal, më kthej me votu për. Për ato që të bind. Jo më thon po votoj për këtë, veç pse jam kundër atij tjetër. Kjo ka ndodhur në kalorën. Unë besoj që edhe këtu ku jemi në komunën tonë, në Malishev. Ideja ka qenë që të frimë me mbjellë. Me mbjellë një frimë të konstruktivitetit, të bashkëpunimit, të bashkëpunimit e forcave politike, dhe një mësiv të gjenatave, të reja. Shqeqeni, unë e thë, Lapusha nuk e ka pas letë me depërtu në Prishtinë. Ka plët dje me vajza talent këtu, që ka nevojë, me dhonë një rast një mundësi. Dhe dhonë në slodhë në heqë, kur të më vifohu të mundësi e me dhonë rast një mundësi, për slodhë në fare se që ka thujnë atë në Prishtinë. A s'ka me se kom nalë dhe se kom nalë. Unë jam akuzu që përbi autostradën në arat mija. Ju e dini, një dëshmitarë. Unë s'ka marë atë ku e shku autostradën. Bile ata që kanë akuzu, kanë arat e tyne. Por në kom di që dohet, kom di kënë ka i bindë që është në interesin e Kosovës me kalu autostradën asajtë. Edhe ka shku. Kemi sjellën qendrë sportive. Jam e bindur që do të jem dhe vajzave, meritojnë të jem dhe vajzat Malishevës me pas një qendër sportive, sikur kolegë bashkëmoshatarët e tyre tjetë. Ne kemi bërë këto organizime, atë për çfarë shoqata kulturore ka pas Malisheva. Ne kemi pas mundësi me bëni mbledhje komemorative për dëshmorët. Ne kemi pas mundësi me bëni një koncert si duhet. Ne kemi pas mundësi me mbledh, se këtu s'ka pas, s'ka pas që bëjmë vetëm në për lokale. E ka merituar qendrën kulturore Malisheva. Ka mundësi apo bëni shkollë kompetence ka merituarin një Malishevës. Sot qyteti Malishevës e meriton me pas shkollën me emrin e heroit tonë kombëtarit Ibrahimit ose shkolla e Reçonit të këtu Malishevës. Unë sinore këtu për studenta që më thonë atë. Unë e di që ky vend e meriton. Edhe po tham angazhimi po, natyrisht. Angazhimi jam politik përveç temave nacionale. Për ato çka duhet, çka meriton ky vend, kemi më angazhu, sepse më besoj që ndihmua Kosovën. Ne besojmë që ndihmim të shërbim vendit tonë. Dhe ne besojmë që ky vend i cili ka kontribuar për këto ku kemi ne sot e meriton një trajtim tjetër. Ne në emision të juaj kaluar, kam thënë që Malisheva është keq trajtuar, është persekutuar. Pse ata s'falin pra ku persekutoi Malisheva për 50 vite?
A dini ju që përqindja 0.2% e qytetarëve të Republikës Kosovës, që kanë marrë rrugë për shtetit në Malishe, në kalumë. Thashën, të na ka qenë mjeshtëria, gërbeti, edhe bujësia. Sot jemë të bajtë e për kënë kënë shkollë, janë talentet të tjerë zakonshëm, janë punëtorë, janë turët, janë korrekt. Dhe unë ndina, si me thonë, ndina jarë zekonisht mirë, ku në dëgjë, në këtë da që shkoj, flitin fjallë mira për nëse janë biznis, për biznisin korrekt, nëse janë për punëtorë korrekt. Dhe kemë bërë muni mirë. Dhe natyrisht që edhe unë ndina mirë që janë pjesë ati kontributi që mi dha mundësi dhe perspektivë edhe këti regionit prapa mbetër të preskutuarën të kalurë. Zotë Lima, i falënderit, që ndrymë nëse ki diçka mirë, nëse jo, të falënderit shumë, Zotë Lima, që ishe pjesë emisionit tonë në pëllët. Në shumë përmëci. Shkës të ndërruar, ishëm për platë një orë me kryetarin e Nismës Social-Demokrate me liderin e saj, Zotë Fatmir Lima, ku diskutuam për zhvillimin e Malisheves në këto dy dekadat të pas luftës, projektet për të ardhmen për komunën e Malisheves dhe proceset politike në vend. Faleminderit shumë.